7 Marsi, një nga datat më të rëndësishme të kulturës dhe historisë së popullit shqiptar, është pritur me një atmosferë festive dhe në Bashkinë e Kolonjës. Festa e mësuesit, si çdo vit, është kthyer në një traditë me përgatitjen e një programi artistik të nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe asaj të mesme, me këngë, valle e recitime dedikuar mësuesve. Drejtori i shkollës nëntëvjeçare në qytetin e Ersekës, Papa Kristone Govani, Alfred Lazi, thotë se kjo ditë ka një rëndësi të veçantë dhe për Kolonjën, si një ndër vendet ku ka lindur arsimi shqiptar. 7 Marsi simbolizon një ditë shumë të veçantë për ne mësuesit, si në të gjitha shkollat edhe në shkollën tonë u kryen aktivitete brenda shkollës, mësuesit me nxënësit u bën një koncert në rastin e kësaj feste. Doja të përshëndesja dhe të uroja gjithë mësuesit e Kolonjës dhe të gjithë Shqipërisë të kenë sa më shumë sukses në punën e tyre fisnike, të kenë durim, të punojnë me pasion, e mbi të gjitha të kenë shëndet. Mësuesit më pas janë mbledhur për të festuar së bashku, ku kanë përcjell dhe urimin gëzuar mes tyre. Dua të uroj të gjithë mësuesit në këtë ditë të gëzuar 7 Marsin, suksese dhe gjithmonë të punojnë sa më shumë për edukimin e brezit të ri.